dizën nga ngjyrat e folkut. Grupet pjesëmarrëse në Aulona Folk Festival edicioni 10 kanë sjellë një atmosferë ndryshe në qytet, një promovim i jashtëzakonshëm edhe për turizmin. Me ngjyrat e kostumeve të tyre, grupet pjesëmarrëse nga Kosova, Bullgaria, Italia, Greqia, por dhe deri te Letonia e Kina e Largët, kanë sjellë një atmosferë të veçantë në sheshin e flamurit në Vlorë. Një festival që zhvillohet për të 10-tin vit rresh në Vlorë, në ditët e çeljes zyrtare të sezonit turistik, ndërsa veç atmosferës së folkut dhe kostumeve të grupeve pjesëmarrëse, mbetet batyshim një promovim i shkëlqyer për turizmin e qytetit. Është ideuar edhe si i tillë, ndërsa nuk kanë munguar edhe përshtypjet e pjesëmarrësve, duke nisur nga përfaqësuesja e Bullgarisë, Valentina Kitova, nga Kosova, Kina, por edhe nga grupi grek, madje ku i fundit edhe në gjuhë shqipe, pavarësisht se mbante në duar flamurin grek. Me sa shikoj, Vlorë është një qytet i mrekullueshëm. Unë do të vija me kënaqësi si turiste. I ka të gjitha kushtet për pushim dhe më pëlqen shumë. Festivali ka këtë emocionin që zakonisht e kanë festivalet ndërkombëtare. Ne si mysafirë ndihemi shumë mirë. Mikpritja është shumë e këndshme dhe gjithçka është në rregull. Jam nga Janin dhe mund të them përshëndetje në të gjithë miqtë shqiptare. Për drejtorin e festivalit, Sejmin Gjokoli, Aulona Folk Festival në edicionin e 10, jubile, promovon jo vetëm kulturën dhe folkun, por mbi të gjitha edhe zhvillimin e turizmit në Shqipëri, si një ftesë që u bëhet huajve të rikthehen në Vlorë. Duke qenë një jubile, një dekadë mbushje Aulona Folk, Komiteti Organizator bëri kujdes që jo vetëm në përzgjedhjen e grupeve, por edhe në gjeografinë e tyre. Mbasi deri tani ky festival ka patur rreth 80 grupe nga e gjithë Evropa, ndërsa këtë vit gjushtua edhe një ansambël që na vjen nga Kina, nga qyteti Quanzhou, dhe që në mënyrë të natyrshme nxjerr këtë festival jashtë kufive të Evropës. Edhe ashtu siç e ka edhe emërtimin si një festival ndërkombëtar. Janë performuar në skenë rreth 12 grupe, nga të cilët 8 janë grupe jashtë Shqipërisë. Kam parasysh këtu grupe të rëndësishme siç janë ato që vijnë nga Slovakia, nga Letonia, nga Italia, nga Bullgaria, nga Greqia, nga Kina, siç e thash, nga Kosova e tjera, dhe gjithashtu edhe grupe asamble dhe grupe nga Vlora, po edhe asambli Vache Zela i Lushnjës, që aji në fakt e përfaqëson zyrtarisht Shqipërinë. Që në nisje të këti festivali, është projektuar që aji të jetë pikrisht në ditë të sezon turistik, ka qënë një bashkëpunimi shkëlqyer me bashkine Vlorës, me këshillin bashkjak, po edhe kryetarët e bashkive, të cilët e kanë vendosur këtë në agjendën kulturore të veprimtarive të bashkisë së Vlorës, dhe me sa duket qëllimi që për cilën edhe është nisur ky festival po i arrin. Ne kemi parë këto ditë performanca të jashtëzakonshme të grupeve, po mbi të gjitha kemi parë një ndjekje të madhe që i bëjnë qytetarët. Gjithashtu shërbeu për promovimin e disa ambienteve social-kulturore që Vlora i ka në këto kohët e fundit, po edhe dimensioni turistik që është shumë i rëndësishëm. Për kreun e bashkisë Dritan Leli, festivalet e tilla nuk duhet i mungojnë asnjëherë qytetit, pasi janë promovimi më i mirë i turizmit dhe kulturës. Unë ke kam konfirmuar mbështetjen time për këtë festival dhe qenia ti në vitin e 10 absolutisht ka dhënë një dimension të ri të gjithë përkrajes si qytetarëve të Vlorës dhe mbi të gjitha dhe të gjitha grupeve artistike, të cilat janë shumë më tepër se në çdo herë tjetër. Ka një grup folklorik që ka ardhur nga Kina, ka grup që ka ardhur nga Italia, nga Sardenja, ka grupe nga Bullgaria, nga të gjitha trevat që ishin bërë pjesë e këtij festivali dhe këtë vit janë gjithmonë më shumë. Në kuadrë të paketës promovuese të sezonit të ri turistik, ne përfshim dhe festivalin Aulona Folk në 10 vjetorin e ti si pjesë të kësaj pakete. Sepse ajo që duam të ofrojmë për qytetarët është një argëtim shumë llojesh. Do të thënë, nuk duam që të ofrojmë vetëm atë që bëmë në mbrëmjen e hapjes së sezonit turistik me Alban Skënderën dhe me gjithë artistët e tjerë që performuan në sheshin e skelës, por njëkohësisht dhe me vlerat e traditës, me vlerat e folklorit, cilat janë të shumta,
Sot i kisha gjithë pranishëm në zyrën time në bashkinë e Vlorës përfaqësues të festivalit dhe ju kërkova që gjatë gjithë sezonit turistik gjitha grupet të bëjnë pjesë e koncerteve individuale. Bashkia e Vlorës do të krijojë mundësi të infrastrukturës, ndërkohë që gjithë ata që duan të performojnë Vlera janë të lutur që të ofrohen pranë bashkisë Vlorës për të bërë evente të kulturës dhe të traditës. 12 grupe pjesëmarrëse në këtë festival, veç performancës në skenë, kanë mundur të vizitojnë Vlorën dhe shijojnë resurse turistike në qytetin bregdetar, një ftesë për të rikthyer sërish në Vlorë.